Si që dini, Prokuria Speciale ka filluar një hetim lidhur me dhënien në shfrytëzim të fabrikës për përpunimin e nënprodukteve shtazore. Hetimi është duke u zhvilluar lidhur me dyshimet për dhënien me qirat të kësaj fabrike. Jemi në fazën e hetimit, jemi duke i zhvilluar bastiset dhe kontrollet në bazë të urdhrit të gjyqtarit të procedurës paraprake të gjykatës themelore në Prishtinë, me kërkesë të Prokurisë Speciale. Po ashtu me autorizimin tonë, policia së bashku me neja është duke i ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme, me qëllim të sigurimit të informacioneve të nevojshme dhe drejt zbardhjes së rastit konkret. Për çështjet më në detaje nuk mund të lëshomi për momentin, për shkak se jemi në fazën e hetimit dhe ju lutem që të na kurseni sepse jemi në fazën e grumbullimit të informacioneve. Bastiset janë duke u zhvilluar në 4 lokacione, janë në vijim e sipër dhe për çdo veprim tjetër asa na lejohet do t'ju njoftojmë përmes zëdhënëses së Prokurisë Speciale. Cilat lokacione? Janë duke u bastisur Ministria e Bujqësisë, Agjencia për Zhvillim Bujqësor, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë dhe lokacioni i kompanisë përfituese e kontratës. Faleminderit.